Gjallica International Festival, qeli si parin edhe për këtë edicion të tret në Kukës, me drejtimin artistik të këngëtares lumjane Hersi Matmuja dhe Jakopo Kënoqi, sheshi Skënderbej i qytetit u gjallërua me performancat të ndryshme për tre net radhazi. Edhe për këtë edicion, Hersi ndihet shumë e lumtur dhe krenare. Jemi shumë të lumtur që arritëm të organizonim edicionin e tretë të The Gjallica International Festival. Do të jetë një festival ndryshe nga vitet e tjera pasi karakterizohet nga një program tjetër artistik. Si mban mend ditën e parë të edicionit të parë të The Gjallica International Festival, sa është rritur në këto vite? Edicioni i parë ka qenë një ëndër, ndoshta mund të thoja ka qenë një edicion spontan, i pak edhe improvisuar, po janë ato gjërat edhe më të bukura që dalin ndonjëherë që nisen në këtë lloj forme. Gjëja që jam e lumtur këtë vit është që nga viti në vit festivali jon po kthehet në një traditë për qytetin e Kukësit, për këtë shesh Skënderbej që mlidhet me shumë zemra që shikojnë festivalin dhe ndjekin festivalin ton. Këtë vit jam edhe më emocionuar sepse jam me vajzën time 2 vjeçë, me familje, me Jakopon. Personalisht ndihem jashtëmase e realizuar që arritëm dhe këtë vit të sillim The Gjallica International Festival. Vitin tjetër do ketë? Shpresojmë, pa diskutim që po, si që thash, po kthehet në traditë dhe do doja që nga vitin vit aktivitetet të ishin gjithmonë ndryshe, që në Kukës të kalonin artistë të dimensioneve të ndryshme, të zhanerve të ndryshme, sepse edhe Gjallica International Festival nuk ka një fytyrë muzike të caktuar. Por është një shkas për të mbledhur sa më shumë njerëz, për të krijuar fest art në qytetin e Kukësit. Me këtë bekim e qenit nga Kukësi vjen edhe detyra për të dhënë kontributin tim në këtë qytet. Ndaj e bëj edhe për këtë, po e bëj edhe që vajzës time nesër të kem çfarë t'i tregoj, edhe të kem ku ta sjell. Sepse rrisia e festivalit tonë është që ndryshe nga festat e tjera që zhvillohen dhe kam ndjekur normalisht me respektin më të madh, çdo gjë këtu luhet gjallë. Dhe i shkon pak edhe emri të gjallicës që mendoj që vjen që do doja ta përshkruaj pak që vjen nga gjallë, është i gjallë, një mal i gjallë. Edhe muzika që do të luhet sonte është violinat, është pa baza orkestrale, e gjithmonë më shumë do doja që të realizohej ky synim, që Kuksianëve të ofrojë muzikë vërtet, muzikë gjallë, muzikë që të shkon drejt në shpirt. Për Jakopon, sigurisht që është kënaqësi e veçantë të performoj në vendlindjen e bashkëshortes së tij, Hersit. Është kënaqësi të jem në Kukës edhe për edicionin e tretë të Gjallica International Festival. Do të ketë muzikë tradicionale shqiptare. Jam i lumtur të performoj bashkë me bashkëshorten time Hersin. Gjithashtu në festivalet do të ketë edhe një surprizë nga Gjermania. Ci sarà anche una sorpresa dalla Germania. Edhe në Leqe, aty ku Hersi jeton, po mban koncerte të jashtëzakonshme me emra të njohur të muzikës italiane si Albano Carisi. Këngët dhe kolazhet që Hersi prezanton pëlqehen dhe kërkohen edhe nga publiku italian. Në Itali sapo bëra një koncert me këngëtarin e famshëm të madhin Albano Carisi. Me anë të një projekti kam shkruar disa muzikë vetë, tekstet dhe kompozimet dhe ai zgjodhi që të hapnin koncertin ton këto këngë që kisha shkruar edhe unë dhe jam jashtëmase e lumtur për këtë fakt. Jam e lumtur edhe që nga Albano Carisi jam këtu në sheshin e Kukësit sonte për festivalin The Gjallica International Festival që këtë vit më shumë se vitet e tjera kam mbledhur shumë krijimtari të artistëve kuksian. Po bëhet një rrjet i artistëve kuksian dhe mbar shqiptar në jo vetëm në brenda kufive të Shqipërisë, po edhe atyre jashtë Shqipërisë, pasi kur publikojmë broshurat nga viti në vit,
kontaktohem nga shumë artistë të tjerë që edhe unë personalisht nuk i njohë, janë shumë e lumtur që me anë të këtij festivali po krijohet një rrjet shumë i bukur arti. Si vlerësohet nga publiku italian këngët, performancat tuaja në gjuhën shqipe, një pjesë e tyre janë në shqip? Vlerësohen jashtë mase, më kërkohen jashtë mase realisht, edhe jo vetëm aty po edhe jashtë kufijve. Edhe Albano Kerrizi kur më komplimentoi për këngët, fjalët që tha ishte zëri jot vjen me fuqinë dhe lartësinë e maleve të Shqipërisë, edhe zhytet në detin kristal të Salentos, të Leqes, aty ku un jetoj tash. Edhe më bën krenare me projektin që kam formuar tani në Itali. Një nga këngët frymëzohet pikërisht nga Valli i Kuksit, edhe titullohet Ani Morihana. Projekti ka nisur, por së shpejti do publikohet edhe CD-ja që e kemi përpunuar tashmë. Banda frymore The Door Albania hapi edicionin e tretë të Gjallica International Festival, një band e formuar prej 20 vitesh tashmë. Përbëhet nga 22 muzikantë me aftësi ndryshe dhe kanë performuar si në Shqipëri, ashtu edhe jashtë saj. Është shumë kënaqësi që morëm me një ftesë speciale për të qenë pjesë e festivalit ndërkombëtar Gjallica. Kam dëgjuar për festivalin edhe me thënë vërtetën kam pas dëshirë që të vishja edhe me një prej afër, por kur organizatorët na ftuanin që të vishim me bandën tonë, e cila ka plot 20 vite nga koncerti i parë, me datën 25 qershor 2025 ne kena dhënë koncertin e parë në teatrin Migjeni. Edhe tashmë kena hyrë në vitin e 20, kështu që ndihena shumë mirë që aktivitetin tonë të parë për këtë 20 vjetor po e fillojmë dhe po e japim këtu në qytetin e Kuksit. Normalisht që kanë hera parë për ne sot, por shpresojmë që mos jetë edhe e fundit, masi na e dinë që Kuksi ka një qytet me shumë vlera dhe tradita, ku ka dhënë kontribute njerëz shuar, edhe për ne është shumë kënaqësi. Për krahas të njerëzve shuar, vim të japim edhe një mesazh social që është mesazh i përfshirjes sociale. Banda jonë është një band shumë speciale, shumë unike, e vetme në gjithë Ballkanin. Prandaj ne flasim nëpërmjet muzikës, flasim si një grup i tan, përbëna nga 22 muzikantë që janë ish nxënës të shkollës speciale një pjesë janë 33 që jetojnë me familjen, me një prind, por ka edhe nga ato që jetojnë në qendrat e përkujdesit social. Organizata The Door do të vazhdojë të punojë në këtë drejtim sepse mendon që ne nëpërmjet muzikës japim një mesazh shumë të rëndësishëm social. Si është të punosh me këta persona me aftësi ndryshe? Në fillim për ne ka një sfidë dhe kena pas frikë se nuk do t'ja dalim. E kena pas shumë vështirë, por sot shohim persona të tjerë. Muzika ka pas një impakt jashtëzakonshëm në jetën e këtyre dhe ka ndrruar totalisht jetën e tyre, mënyrën se si ato shihen, jo vetëm nga familja tyre, por edhe nga gjithë shoqëria, sepse stigma përpara kuptohet para 21 vjetëve kur kena fillu ne, ka kenë shumë e vështirë, njerëzit dhe më thanë i talnin, njerëzit me aftësi ndryshe, në është edhe mënoshin, zjarëshin anën më të keqe, por ne në përmjet muzikës kena rrita kthejmë këtë stigmë, të ndrojmë këtë mesaj, të japim një mesaj shumë të rëndësishëm për gjithë komunitetin. Kena dhënë koncerte në Vlorë, në Berat, në Tiranë, disa herë, në Kosovë, në Kuplik, në qytetin në bashkinë Malësia Male, në Shkodër shpesh herë, por edhe për te Shqipërisë, si që thash në Kosovë, por kena qenë edhe pjesëmarrës në tre festivale, të cilat organizohen në Norvegji. Vitin e arshëm, pikërisht në 20 vjetorin e bandës, ne kemi marrë një ftesë edhe do të shkojmë si grup bashkë me punësit social, me prindërit edhe me këta të rejat, do të shkojmë në festivalin që bëhet për personat me aftësi ndryshe në qytetin Elverut në Norvegji. Drejtuesi i muzikës, Bep Vjerdha, është që nga dita e parë me to. Këto fëmi që i kena zgjallë, na ma për para se kur gjanë kena dashë si rritmikisht si janë këto, nërsa sot ato i binë edhe me partiturë për para. Unë jam i vetëmi person që unë kam 20 vjetë me to dhe nuk kam lëviz vendit hiqë me to. Ashtë një punë shumë e madhe, ashtë kolosale kjo lloj bandet,
që nuk e ka lënë në Ballkani, po më mërmenja edhe Europë nuk ka këtu. Kena shetit shumë vendet Shqipnisë, po se po, por dhe ja shtetit. Eriola Haka, Edlira Shkurti dhe Gilmona Bruzi janë pjesë e Orkestrës Simfonike të Radio Televizionit Shqiptar. Performuan në sheshin Skënderbej të qytetit të Kuksit për herë të parë, duke dhuruar një shfaqje fantastike. Për to është shumë kënaqësi të performojnë para publikut kuksian. Jemi shumë të emocionuar faktot dhe shumë të kënaqur që po hapim natën e parë të International Gjallica Festival. Shumë falënderime për mikën tim Ersi Matmuraj, e cila ka bërë një punë shumë të bukur për të ngritur vlerën artistike të qytetit me këtë bandën dhe që na ka mirëpritur këtu të trejave si Tirana Trio për të luajtur muzikë shqiptare. Për ne vërtet është hera e parë që jemi në këtë qytet. Emocionet janë shumë të forta, realisht më janë befasuar nga Kuksi, më duket një qytet shumë i bukur, shumë i pastër edhe shumë piktoresk. Sa vitesh keni këtë grupin Tirana Trio? Prej shumë vitesh, mbi 10 vite punojmë bashkë. Shpresojmë që t'ju pëlqej edhe të shkojë mirë. Çfarë do performoni diçka? Do performojmë pjesë shqiptare. Kemi disa këngë shqiptare të aranzhuara, kolazh me këngë shqiptare të aranzhuara për trio. Aktivitetet kulturore që po organizohen kohëve të fundit në Kukës po nxjerrin në pa talente të rinj. Në këtë festival, në pjesën e titulluar Një skenë për ty, Luna Nërguti ishte ndër të parat që performoi. Talente të tjerë si Selma Çevani, që studion për kanto në liceon artistik, apo Fabiona Xhepi, Glevis Leshaj e Dea Hodo, ndezën skenën me performancat e tyre. Kështu, duke u njohur edhe më tepër nga publiku kuksian. Unë do kënoj këngën me vete të Eneda Tarifës dhe këngën moj. Si ndihesh sot? Jam shumë e gëzuar që ka marrë pjesë për herë të parë në këtë festival. Kemi bërë prova dy javë me mëse ajshëm, pastaj dhe sot bërëm provën e fundit dhe jemi gati. Është një privilegj që t'jem këtu, të Gjallica Fest, edhe do performoj një arje italisht nga Donizetti edhe një popullore shqiptare. Çfarë mesazhi ke për të rinjtë që duat të ndjekin në një fush në art, qoftë në muzikë po apo edhe në një art tjetër, duke qenë se ka pak të rinj? E para të ndjekin atë që duan edhe ta bëjnë me gjithë zemër. Klarinet luaj për 3 vitesh, e praktikoj, e dua shumë si instrument. Ishte dikur shtys që ti të studiuar për klarinet? Po, ishte babi. Babin e kam profesor muzike. Ai jep mësim në Prizren në shkollën e muzikës Lorenzo Antoni. Dhe ai më ka imponuar që të vazhdoj. Pastaj unë e pash, më pëlqeu dhe vazhdova. Si të duket e vështirë, më e lehtë nga çfarë kishe menduar? Në fakt kam menduar më lehtë, po është më vështirë, duhet punë shumë. Duhet disiplinë pa tjetër, po ta duash edhe e realizon. Sot për performon në skenën e qytetit të Kuksit, si i ndihesh? Shumë, fakt kam pak emocione, përshkak një artist i ka këtë emocionet para performancës e ti, edhe shumë i lumtë që po performoj në vendin tim. Është diçka e mirë, po të mirë është me diçka me një profesion ose me çfarë do të gjëje. Po jure këtu duhet punosh, ta kesh me vullnet, kesh pasion, po punove dhe arrin. Sa të ju ndihmon juve artisteve të rilet, themi këto të tilla organizime, të tilla koncerte që realizohen si në Kukës, po dhe jashtë Kukësit? Kjo është një eksperiencë shumë e bukur, përfiton eksperiencë, përfiton mëson dhe gjëra të reja nga kjo projekt ose koncertet ndryshme, edhe është shumë përfitim i madh për ne. Është hera dytë që unë vinë në Kukës për të bërë koncert. Do performoj Shpatdetën, një këngë të Alex G dhe ndoshta Common Green. Në këtë aktivitet nuk munguan edhe panajiret me punime artizanale të zonës sonë, kështu duke promovuar edhe më shumë traditën.
sot kemi punime të ndryshme edhe me Shaja, punime me qendistari, punime të dorës, edhe veshje popullore, të gjitha mundohemi, të gjitha nga pak. I realizoni të gjitha vetë apo? Po, mendimin e vjerra se kam dhe punoj këtë dia së bashku. Për sa vite që merreni? Për 2 vite që kemi dyqan aktual, po punojmë gati që 7-8 vjet që merrem me panajire të ndryshme. Si shikon interesin e qytetarëve të Kukësit për t'i blerë disa nga këto punime? Ka, po jo shumë. Aq sa punojmë ne, jo. Po është kërkesa ka. Sa ju ndihmojnë këto panajira aktivitete t'ju promovojnë? Shumë na ndihmojnë se të paktën në shohin edhe të tjerët më larg. Se këto afër në qytet ne na shohin çdo ditë. Mendoj që aktivitetet të tilla në qytetin ton janë të domosdoshme, jo vetëm për gjallërinë e qytetit, por edhe për të promovuar punën e artizanëve të Kukësit dhe bizneseve të reja. Jo vetëm që i shërbejnë qytetet të Kukësit, por i shërbejnë gjithë zhvillimit të turizmit në rajon, i shërbejnë turistëve, komunitetit të turistëve, komunitetit të vendit, i shërbejnë biznesit, do të thonë festivale dhe aktivitetet të tilla si festivalet janë shumë të rëndësishme për Kukësin edhe jo vetëm. Ato japin mundësi edhe grupeve siç janë grupet e ndryshme të grave, të cilat nuk janë të angazhuara në punë fiksa apo të rinjve të cilët duan të promovojnë ato çfarë bëjnë më mirë, janë mundësi për të treguar të huaj dhe se kanë përse vinë në Kukës, jo vetëm për natyrën, janë mundësi që tregojnë se ka potenciale të kulturës, se jo edhe të etnografisë, të cilat pa dyshim janë atraktive për turistët edhe jo vetëm, sepse mendoj që tregat e Kukësit kanë shumë për të dhënë edhe për t'i treguar, për të qenë asej të vlerave kombëtare, artistike dhe etnografike. Koncertin patën mundësi ta shijonin jo vetëm banorët e Kukësit, por edhe turistët që po kalonin rastësisht në shesh. I come from Amsterdam. Unë vinë nga Amsterdam i Hollandës, kemi qenë në disa vëndet në Shqipëri dhe tashmë po vizitojmë edhe Kukësin. Ishim në Valbon, Theth, Shkodër dhe tani jemi këtu. Kemi mbritur sot në Kukës dhe do të qëndrojmë vetëm një ditë. Ishte një surprizë shumë e këndshme kur erdhëm këtu, sepse pam që po organizoj ky festival. Unë vetë luaj në klarinet dhe është shumë bukur të shohosh edhe të rinjtë të tjerë që po japin performancat e tyre. Dhe Kukësi ka nevojë për arti. Këto lloj aktivitetesh e bëjnë që të ngriçojnë që të njëjë më shumë, sidomos gjatë natës, dhe bën më festive, i bën të gjithë që të gjallërohen dhe ta shijojnë edhe më shumë vetin e tyre, duke i bërë ta duan që të njëjë më tepër. When autumn leaves start to fall, pjesë e këtij festivali ishte edhe filmi me metrazh të shkurtër Urdhrat me producent të Manuel Nashit dhe Rex Reçmatit. Jam shumë e lumtur që këtë vit festivali t'i shtua premiera e filmit Urdhrat me regji të Manuel Nashit dhe producent Rex Reçmati dhe Manuel Nashi. Është një film edukativ. Falenderoj shumë autorët e filmit për këtë bashkëpunim, pasi pothuajse të gjithë komponentët janë nga Kukësi, përfshirë edhe muzikantin Admir Doçi, i cili ka shkruar muzikën për filmin Urdhrat. E pranishme për të ndjekur filmin ishte edhe nëna e producentit të këtij filmi, Sadia Reçmati. Unë u gëzova pa mos, këtë film ma ka sforcë edhe kur kam qenë në Angli për vizit i vogël, me mallën për vindin, me dashurin për adheun, për prindrit, për vlezrit, a e njëkosisht ka qef që Kukësi përparoj, mos arëm vend lindjen edhe të kontribojmë shpesh herë. Këto e gjallër në vendin edhe Adi si kompozitor, një muzikant i njohur në stilin e vetë, gitarë. Kanë bashkëpunu bashkë të tre për të realizu, kanë qef të realizojmë edhe pjesë të tjera, temat realitetit, temat e kohës, me qëllim, që çdo gjë të
të ecë përpara. Edhe Kuksi, një vend i vogël, po ket perspektivat më dha për rinin, dhe kjo është një shembull i mirë që edhe të tjerët, amerikanët e tjerë të kontribuojnë për vendin e tyre. Mos harrojnë vendlindjen që edhe vendi jonë përparohet të ecë pak më shumë. Pas filmit me metrazh të shkurtër, shikuesit dhanë edhe opinionet e tyre mbi tematikën e trajtuar. Ky ishte një tamam një film me metrazh të shkurtër, por mesazhi që përcjell është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe i gjatë nga ana tjetër. Prek një temë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme aktuale të shoqërisë në tërësi të shqiptare, por kryesisht të zonës së Kuksit. Nga ana tjetër, gjykoj që këto aktivitete ku akoma njerëzit që janë këtu të ndërgjësohen nëpërmjet këtyre aktiviteteve kulturore, qoftë dhe vetë filmi me trash të shkurtër, në mënyrë që të kuptojmë ashtu si kundër ishte edhe thelbi mesazhit të dokumentarit, që është shumë rëndësishëm, është pa diskutim e rëndësishme të ndërgjësojmë dhe të kuptojmë që në vendin tonë ne mund gjejmë atë çfarë ndërrojmë të gjejmë, që shumë herë nuk i gjejmë dot në vendet ku emigrojmë. Dhe ky është një mesazh që shkon më shumë ditë rive, të cilat duhet të reflektojmë pa diskutim që ajo çfarë ata ndërrojnë ta ndërtojnë, sigurisht duke u përqendruar, duke sakrifikuar dhe sigurisht të ardhmen e tyre në vend linjën e tyre. Ky ishte edicioni i tretë i këtij festivali, i cili vit pas viti po pasurohet dhe po zgjerohet edhe më shumë.